Pikërisht në momentin kur do të niste seanca dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Ligjeve për kandidaturën e mazhorancës për vendin vakant në Këshillin e Lartë të Drejtësisë Elvis Çefa, Partia Socialiste depoziton në kuvend propozimin e saj alternativ për këtë post. Avokati mirënjohur Ardian Visha është propozimi i 30 deputetëve të opozitës për vendin vakant pas dorëheqjes së Kreshnik Spahiut. Përfaqësuesi i opozitës Fatmir Xhafaj kërkoi shtyrjen e seancës dëgjimore për kandidaturën e mazhorancës Çefa, duke dhënë edhe argumentet e tij. Në mënyrë që të jetë një diskutim më i plot për të dy kandidatura. Kërkesa e opozitës u rrëzua me votat e deputetëve demokratë të komisionit, duke argumentuar se do të jepet kohë të gjitha kandidaturave të dëgjohen në komision. Opozita i drejtoi një sër pyetjesh zotit Çefa, duke filluar që nga veprimtaria e tij në krye të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, aftësitë profesionale për të qenë pjesë e KLD-s, por edhe nëse ai është në ndonjë proces gjyqësor. Sinqerisht, nuk kam absolutisht asnjë lloj dijenie që unë mund të jem një person nën hetim. Unë nuk kam asnjë lloj dijenie që të jetë përfshir apo të jetë përmendur në çështjen e tragjedisë Gërdezit. I vetmi rregull të cilit unë do t'i nënshtrohem dhe do të jem shërbëtor, do të jetë në fakt vetëm ligji. Mazhoranca në Komisionin e Ligjeve kaloi e vetme kandidaturën e zotit Çefa për vendin vakant në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, teksa opozita nuk mori pjesë në votim. Por lëvizja e opozitës në momentet e fundit, duke paraqitur kandidaturën alternative atë të Ardian Vishës, mund të jetë një taktik për shkak të profilit të Vishës në disa çështje të rëndësishme gjyqësore, si avokati Fatmir Mediut në çështjen Gërdeci, i Ilir Medës për videopërgjimin dhe i Almir Rapos i akuzuar për trafik ndërkombëtar droge që po gjykohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i zyrtari i Ministrisë së Jashtme në kohën kur ajo drejtohej nga kryetari i LSI-s Ilir Meta. Por Ardian Visha, pavarësisht backgroundit si mbrojtës i disa figurave politike në qeverinë Berisha në proceset gjyqësore, ka qenë gjithashtu një nga njerëzit më të sulmuar nga kryeministri kur punonte në prokurorinë e përgjithshme të drejtuar nga Theodori Sollaku, të cilin mazhoranca e shkarkoi pas hetimit të një komisioni kuvendor. Kandidatura e Ardian Vishës mund të vërë në provë votat e mazhorancës, ku dy parti aleate të saj, Partia Republikane dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, zorse mund të votojnë kundër avokatit të kryetarëve të tyre në dy procese mjaft të rëndësishme gjyqësore.